Prokuroria e posaçme je pretendën për vrasjen Babe Birgentian dhe Nezir Beqira, ngjarja e ndodhur në vitin 2012 në Elbasan dhe kërkon burg për jetë për Ardian Çapjan, por jo vetëm. Do të lidhemi në këtë moment me kolegen Klodian Alala për të gjitha detajet e tjera. Klodi, përshëndetje, ç'mund të thuhet më shumë në lidhje me këtë ngjarje? Poina, përshëndetje. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar shpalli ditën e sotme pas një procesi të gjatë gjyqësor pretencën për 6 akuzuarit në lidhje me një vrasje të kryer në vitin 2012 në Elbasan, ku viktima mbetën Gentian e Nezir Beqiri, Babe Bir, të cilët u ekzekutua në atë kohë. Konkretisht, prokurori çështjes Behar Dibra kërkoi dënimin me burgim të përjetshëm për Ardian Çapjan, i cili akuzohet për akuzat e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese në formën e grupit të strukturuar kriminal, grupi strukturuar kriminal, prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake, si dhe akuza të tjera. Gjithashtu, u kërkua dënimi me 25 vite burg për nipin e tij Florence Çapja, i cili është gjykuar në mungesë, përderisa Florence Çapja ndodhet në Dubai dhe Emiratet e Bashkuara Arabe kanë vendosur të refuzojnë ekstradimin e tij në drejtim të Shqipërisë. Sipas prokurorisë së posaçme, Ardian Çapja në bashkëpunim me nipin e tij Florencin urdhëruan vrasjen e Gentian Beqirit, i cili ndodhej në atë kohë në arrest shtëpie, përderisa kishin dyshime se ai ishte i përfshirë në vrasjen e vëllait të Ardian Çapjas. Por ndërkohë, në momentin që ekzekutorët shkuan për të ekzekutuar Gentian Beqirin, më pas vranë edhe babain e tij, Nezirin. Ndërkohë është kërkuar burgimi përjetshëm për Olsi Lekun, i cili akuzohet si ekzekutor i Nezir Beqirit. Për Klajdi Dokolin dhe Etjen Canin janë kërkuar përkasisht nga 20 vite burgim për secili, ndërkohë për Ervis Bardhin është kërkuar dënimi me 6 vite burgim. Ervis Bardhi, sipas prokurorit të qertjes, është personi i cili ekzekutoi Gentian Beqirin, por për faktin sa i ka vendosur të bashkëpunoj me drejtsinë në statusin e të penduarit të drejtsisë, ka përfituar ulje dhe lehtësim të dënimit e për këtë arsye ka përfituar këtë mas të lehtë dënimi për shkak të gjitha detajeve që ai ka sqaruar. Fillimisht prokuroria shkoi në prokuroria Elbasanit nisi hetimin për këtë çështje pas ndodhjes së ngjarjes dhe u morën të pandehur dhe në përgjegjësi penale punonjësit e policisë, të cilët kishin përgjegjësinë për të ruajtur nën masën e arrestit në shtëpi Gentian Beqirin, por duke përfituar nga neglizhenca e tyre, autorët e dyshuar të kësaj ngjarje arritën që ta ekzekutonin atë dhe më pas babain e tij, i cili ndërhyri për të shpëtuar të birin. Të dy viktimat u gjetën më pas në banesën e tyre në Elbasan. Më pas, mbi bazën e një targe automjeti, e cila rezultonte e vjedhur në Tiranë, u arritën të identifikoshin gjurmët e gishtërinve të penduarit të drejtësisë Ervis Bardhi. Automjeti që u përdor për t'u larguar ekzekutorët nga vendi i ngjarjes ishte shkrumbuar tërësisht në afërsi të shkumbinit dhe nuk u gjet asnjë send i paligjshëm apo gjurmë që mund të ndihmonte grupin e hetimit. Në momentin që u konstatuan gjurmët e gishtërinve në targën automjetit të vjedhur dhe ata përkuan dhe rezultuan të përputhshme me ato të Ervis Bardhit, prokuroria i ofroi atij të gjitha mundësitë që të bashkëpunonte. Fillimisht ai refuzoi të bashkëpunonte me drejtsinë, por në finale, duke patur rrezikun e dënimit me burgim të përjetshëm për ekzekutimin e Gentian Beqirit, ai vendosi të fliste dhe të shpjegonte se ishte pikërisht Ardian Çapja dhe nipi i tij Florenci, të cilët kishin urdhëruar vrasjen e babë e birë. Ai foli për disa takime të kryer në rrugën e vjetër Tiranë-Elbasan, pra në afërsi të Krabës, dhe se ata i kishin premtuar shuma të konsiderueshme parash që të ekzekutonte babe birë. Më pas foli edhe për përfshirjen në krim të dy personave të tjerë dhe duke shfrytëzuar njohjet e tyre dhe lidhjen pra miqësinë me Gentian Beqirin, arritën të krijonin miqësi me të dhe të hynin në banesën e tij për të realizuar planin e ekzekutimit. Në seancën e sotme gjyqësore, ku ishte i pranishëm vet Ardian Çapja, i cili është konsideruar më herët nga policia e shtetit si kreu një grupi të strukturuar kriminal që urdhëronte vrasje me pagesë në kohën kur po zbatohej operacioni Forca e Ligjit, por ai nuk bëri asnjë reagim përballë pretencës së prokurorit, ndërkohë që në datën 3 mars gjykata pritet të dëgjojë argumentat e palës mbrojtëse dhe më pas të dalë me një vendim. Ardian Çapja konsiderohet një emër i njohur i botës së krimit dhe ju ka mbijetuar disa atentateve, mi rëndi ai që ju realizua me një snajper nga kodra e krastës në oborrin e vilës së tij luksoze
në Elbasan, po pavarësisht kësaj dhe pavarësisht mënyrës së veçantë që ishte zgjedhur nga atentatorët për ta ekzekutuar, për fat të mirë Ardian Çapja mundi t'i shpëtonte këtij atentati dhe tashmë po përballet me drejtsinë me gjykatën e posaçme. Klodi, ke informacion se kur do të jepet mbrojtja dhe po ashtu edhe vendimi final? Sikur si u theksova pak më herët, gjykata e posaçme vendosi ta ndërpres seancën pasi prokurori i çështjes Behar Dibra lexoi të gjithë pretensën dhe të gjitha argumentat në favor të akuzës për 6 të pandehurit komu kryesori konsiderohet Ardian Çapja, pra ai konsiderohet si kreu i grupit kriminal, për këtë arsye gjykata vendosi t'i jap kohë mbrojtjes dhe ta shtyjë seancën e radhës në datën 3 mars, ditë gjatë të cilës Ardian Çapja dhe dy avokatët e tij, por edhe të pandehurit e tjerë pritet të japin argumentat e tyre në favor të mbrojtjes. Duke qenë se bëhet fjalë për një numër të madh të pandehurish, pra prej 6 personash, dhe sigurisht do duhet të jenë të pranishëm të gjithë avokatët, por edhe vetë të pandehurit, ka gjasa që seanca, pra vendimi të mos merret në të njëjtën ditë, por të ketë një datë tjetër për të shpallur. Megjithatë, duhet thënë që ky është një nga ato raste kur Ardian Çapja gjatë gjithë seancave dhe përballjes me gjykatën ka deklaruar gjatë gjithë kohës që dëshmia e penduarit nuk është e vërtetë dhe se ai nuk dhe se kjo dëshmi nuk është e bazuar dhe nuk tregon të vërtetën. Megjithatë, nëse gjykata e merr në konsiderat, Ardian Çapja rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm, që është dënimi më i lartë dhe më i rëndë që parashikon Kodi Penal Shqiptar për këto akuza. Faleminderit Klodiana Lala për të gjitha informacionet e përcjellën në studio. Faleminderit juve. Ishim me kolegen Klodiana Lala drejt për së drejti, ndërkohë shkojmë tani në publicitet, shihemi bashkë në edicionin e lajmeve.